Nuk ka vend për urejqe, ne duhet të jetojmë së bashku, ndërsa multikulturalizmi ishte teme debatit të sotëm në seminarin që organizua në Universitetin e Europës Juglindore. Maturantë nga Tetova dhe Gosivari ndoqën ligjëratën e cila kishte të bëjë me bashkjetesën, padallim feje dhe kombi, duke i përgatitur të rinjët e kryesisht maturantët që në të ardhmen së bashku të sjellin njërini të shëndosh dhe prindër, të cilët do të edukojnë ndryshe dhe pa frim urrejtje dhe paragjykimi. Kështu deklaruan organizatorët, e të cilët bën thirrje që çdo edukim, qoftë prindëror apo profesional, të ngërthet në vetë multikulturën, duke e parë faktin se jetojmë në një shtet multikulturor. Është një prej projekteve që realizohet me nxënësit e shkollave të mesme, gjithsesi me maturantët në Tetovë dhe në Gostivar, dhe ky projekt ka për qëllim që një aspektin edukativ të rive, dy aspektin e udhëzimit të tyre të miren me hulumtim, sepse do të ketë edhe një punë në teren, do të anketohen të rritë çka mendojnë ato për gjendjen, situatën aktuale në shkollë, në mesin e tyre ku jetojnë, ku bashkëveprojnë e kështu me radhë. Do me thonë, është projekt i cili ka për qëllim që të shiqoje dhe të zbuloj opinionin e të rive të cilët na gravitojnë nga komunat e Gostivarit, të Vrapçishtit, të Bugovinës, të Tetovës, mandej komunat së Zhelinës, që është një grup i super, i miks, i përzirë, si në aspektin nacional, si në aspektin e ardhjes tyre, qoftë rural ose nga qyteti. Nxënësit e shkollave të mesme shprehen të kënaqur nga organizimi, duke cituar se në asnjë moment nuk do t'i hapet vend urrejtjes, por përkundrazi, siç thon ata, edhe pse mësojnë në shkolla ku të gjithë etnit jemi në një objekt, nuk mund të mbjellim urrejtje, por përkundrazi, përpiqemi që të kalojmë çdo moment së bashku duke ndihmuar njëri tjetrin, pa marrë parasysh fen dhe kombin. Zënës të përgjedhur të cilët do të ndjekin seminarin, më pas do të angazhohen në një projekt kërkimor, ku do të kenë mundësi të anketojnë rinin, sa i jetojnë në vendin ton pa dallime etnike dhe si ndjehet çdo i ri, aty ku nuk është shumicë. Që fakti që po mbahet ky seminar, për shkak se ne jetojmë në një shtet multietnik, ku duhet, domethënë, që ta respektojmë njëri tjetrin, të respektojmë kultura dhe traditat e njëri tjetrit, komsin, pasi që së fundmi jemi të gjithë njerëz dhe nuk ka vend për urrejtje. Bugim bullon dumus, bu proje dan bullon maktan dolejë çok mutluyuz. Jemi shumë të kënaqur që jemi prezent në këtë projekt, sepse ky projekt na mëson që nuk ka vend për ndarje etnike. Ne jemi së bashku, ndihmohemi mes njëri tjetrit dhe asnjëherë nuk kemi probleme etnike. Edhe pse ne funksionojmë në tre paralele shqip, maqedonisht dhe turqisht, ne aty nuk kemi pasur asnjëherë probleme. Gjithmonë kemi funksionuar si një familje dhe jemi ndihmuar me njëri tjetrin. Organizacia është super. Organizimi është shumë mirë. Duhet më shumë të organizohet për këtë, se nuk duhet të ndahemi në maqedon ose shqiptar, por të jemi të gjithë së bashku. Ndërkaq, pedagogja e shkollës së mesme të gjimnazit të Gostivarit, Mirela Ibrahimi, tha se deri më tani janë munduar që në çdo mënyrë nxënësve të mos u mbjellin urrejtje, por edhe duke i edukuar në frymën multikulturore. Trajnohen, dhe me thamë, për sjelljen etike ose kodeksin e nxënësve në mjediset multikulturore, që neve si shkollë e gjimnazit të Gostivarit në intereson dhe ne të angon pasi atë ështu edhe funksionojmë, dhe me thanë funksionojmë në një mjedis multikulturor, nxënësit e perceptuan me kënaqësi të madhe temën dhe shprehet një interesim i dukshëm i tyre, për dallim nga shkollat të cilet punojnë, dhe me thanë, me ndrime të pastra etnikisht, ose një ndrim në gjuhën Shqipe, ndrimi tjetër në gjuhën Macedone. Dhe me thanë, ajo që ato praktikisht atje e realizojnë, ndikon edhe tek interesimi këtu. Si pas sektorit për punë të brendshme dhe sektorit për arsim në Tetovë dhe rrethin, dukshëm janë ulur problemet ndëretnike mes nxënësve në përshkolla, edhe pse njëjta në të kaluarën, kjo dukuri shpesh herë ka eskaluar deri në zënka të ashpra mes grupeve etnike.